Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, u timi bash në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Konfliktet e hershme mes dy fiseve kanë agravuar deri në përdorimin e armëve, duke lënë pas dy viktime dhe dy të plagosur. Viktimë ka mbetur babe birë, 17 vjeçar, identifikuar si Kenado Shira, dhe babai i tij, Liri Shira, teksa autori Fiqëri Mjeshtri, është vetvrar. Një konflikt mes dy familjeve ka shkaktuar tre të vdekur mes ditën e së mërkurës në qytetin e vogël të Klosit. Babe Bir Kenado dhe Lirishira u vranë në mes të Klosit nga plumbat e një pistolete. Shkaku i konfliktit nuk dihet ende, ndërsa paraprakisht policia dyshon se viktimat kanë qenë rastësore, pasi objektivi autorit kanë qenë Eglantin Asula dhe Renato Asula, edhe këta Babe Bir. Të dyat janë plagosur dhe fillimisht u trajtuan në spitalin e Burrelit dhe së fundmi janë nisur për në Tiranë. Pak minuta pas vrasjes së dyfisht, autori i saj Fiqëri Mjeshtri në pamundësi për të ikur policisë, ka drejtuar armën nga vetja dhe ka qelluar duke humbur jetën më njëherë. Ndërkohë policia e Klosit ka shoqëruar në ambientet e saj dy persona, mes tyre edhe Besnik Mjeshtri, vllai i Fiqëri Mjeshtrit. Në një deklaratë për mediat, kreu i policisë së Dibrës Dimitraj Ziu tha se policia është duke punuar për të zbuluar shkaqet të konfliktit, që çuan në një bilanc tragjik si ky i sotmi. Ai sqaroi se më njëherë pasi vrau dy personat në mes të Klosit, Fiqëri Mjeshtri është larguar për të shpëtuar policisë, por më pas ka qelluar në drejtim të vetes, duke humbur jetën në vend. Ngjarja ka tronditur banorët e Klosit, të cilët kanë vënduar në kokë pasi kanë parë vrasjen në mes të rrugës së Babe Bir. Kryeministri i vendit Edi Rama në fjalën e tij në Këshillin e Evropës solli poshtë akuzat për trafik organesh të ngritura nga Dick Marti, duke e konsideruar raportin si fake news i më i madh i shpërndar ndonjëherë. Rama i tha të pranishmëve se ka ardhur momenti që Kosova të shkruhet Kosova, ashtu siç e ka emrin dhe jo si Kosovo. Ditën e mërkurë në Këshillin e Evropës, kryeministri i vendit Edi Rama u drejtua Asamblesë Evropiane, ku holli poshtë akuzat për trafik organesh të ngritura nga Dick Marti. Raporti Dick Martit kundër UÇK-s për kryeministrin Edi Rama është prodhuar në Kremlinin dhe më pas ka arritur në arenën ndërkombëtare, duke u marrë si fakt në një kohë që nuk ka asnjë provë. Kryeministri Edi Rama tha se raporti Dick Martit është fake news i më i madh i shpërndar ndonjëherë. Ajo çfarë ka rëndësi këtu është se raporti përmendte me emër drejtues të lartë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe i akuzonte për kryerjen e krimeve të tmerrshme, përfshi trafikimin e organeve gjatë dhe pas luftës në 1998-1999. Ndërkohë që raporti nuk prodhoi as atëherë e as në kohët më pas. Zonja dhe zotrinj, takombe në historinë e botës që jetojnë të gjithë jetë gjatë gjithë jetës së tyre kolektive duke mbrojtur me guxim lirinë e tyre të rrethuar nga dhuna, të njeshtrat dhe hipokrizia e një bashkësie ndërkombëtare që qëndron më njan e bën se hirë ndërkohë që ata torturohen deri në nënshtrim. Ata shpresojnë të rezistojnë për aq kohë sa munden e për aq kohë sa bota të gjej ndërgjegje. Ky është rasti i kombit Ukrainas tani. E ky është rasti i kombit Kosovës. Disa dekada më parë. Nuk ka dyshim që të gjithë keni vënë re se sa i zellshëm është rezidenti aktual i Kremlinit për të hequr paralele midis Krimes dhe Kosovës. Nuk është as pak një përpjekje e pamend, edhe pse provat nuk e mbështesin në kurfar mënyre të spekulim. Nuk ka as një paralele midis Kosovës dhe Krimes, edhe pse ka një të tillë midis Kosovës dhe Ukrainës. E me qëra fjala, a nuk do t'ishte një mrekulli në qoftë se ju këtu, në këtë këshill të nderuar, të nisnit të mësonit edhe të tjerave organizmave institucionale të politikës ndërkombëtare ta shqiptojnë e ta shkruajnë Kosovën me emrin e vetë të vërtet e zyrtar, Kosova, jo Kosovo, Republika e Kosovës. Rama tha se qëllimi është që Ballkani të shndrohet në një model bashkëjetese dhe jo në një peng të së kaluarës.
Kështu duam ta shohim ne Ballkanin. Jo më një fuqi baruti e Europës, por një model bashkëjetese paqësore. Jo më një peng të së shkuarës, por shembull se si të ndërtohet një ardhmë e përbashkët. E megjithatë, mënyra se si merremi me të shkuarën është thelbësore që e gjitha kjo të jetë mundur. Në fjalën e tij, kryeministri Edi Rama u drejtua të pranishmëve duke thënë se ka ardhur momenti që Kosova të shkruhet Kosova ashtu siç e ka emrin dhe jo si Kosovo. Zonja dhe zotrinj, ka kombe në historinë e botës që jetojnë të gjithë jetë gjatë gjithë jetës së tyre kolektive duke mbrojtur me guxim lirinë e tyre të rrethuar nga dhuna, kënjeshtrat dhe hipokrizia e një bashkësie ndërkombëtare që qëndron më njan e bën se hirë ndërkohë që ata torturohen deri në nënshtrim. Ata shpresojnë të rezistojnë për aq kohë sa munden e për aq kohë sa bota të gjej ndërgjegje. Ky është rasti i kombit Ukrainas tani. E ky është rasti i kombit Kosovës disa dekada më parë. Nuk ka dyshim që të gjithë keni vënë re se sa i zellshëm është rezidenti aktual i Kremlinit për të hequr paralele midis Krimes dhe Kosovës. Nuk është as pak një përpjekje e pamend, edhe pse provat nuk e mbështesin në kurfarë mënyre të spekulim. Nuk ka as një paralele midis Kosovës dhe Krimes, edhe pse ka një të tillë midis Kosovës dhe Ukrainës. E me qëra fjala, a nuk do të ishte një mrekulli në qoftë se ju këtu, në këtë këshill të nderuar, të nisnit të mësonit edhe të tjera be organizmave institucionale të politikës ndërkombëtare ta shqiptojnë e ta shkruajnë Kosovën me emrin e vetë të vërtet e zyrtar, Kosova, jo Kosovo, Republika e Kosovës. Komisioni Europian publikoi të mërkurën draftin e vlerësimeve mbi ecurinë e Shqipërisë në rrugën e reformave që lidhen me procesin e integrimit. Në projekt raport rezulton se korrupsioni vijon të konsiderohet një shqetësim serioz, ndërsa vendi paralajmërohet se nismat për amnistinë fiskale dhe të ashtuquajtur pasaportat të arta rrezikojnë të mbijen ndeshme normat e Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian vlerësoi ecurinë e Shqipërisë në rrugën e reformave që lidhen me procesin e integrimit, duke theksuar se ajo duhet të përparojë më tej. Raporti e cilëson korrupsionin një shqetësim serioz dhe kërkon dënimin e zyrtarëve të lartë për këtë vepër. Sipas komisionit, pavarësisht disa përparimeve, korrupsioni mbetet ende një fushë me shqetësim serioz. Rritja e numrit të dënuarve, përfundimtar të zyrtarëve të nivelit të lartë, mbetet një prioritet i rëndësishëm për të trajtuar më tej kulturën e pandëshkueshmërisë. Një tjetër nivel konsiderohet nga Komisioni Evropian dhe lufta kundër krimit të organizuar kufi e re, një farë përparimi në përmbushjen e rekomandimeve të vitit të kaluar. Shqipëria vazhdon të tregojë angazhim për të luftuar prodhimin dhe trafikimin e kanabisit. Progres i mirë është arritur në sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve të lidhura me krimin organizuar. Sipas komisionit, kjo përpjekje duhet vazhdojë edhe në të ardhmen. Po ashtu Komisioni Evropian paralajmëron qeverinë lidhur me nismën e saj për amnistitë fiskale dhe bën thirrje të marrë parasysh këshillat e Bashkimit Evropian. Shqipëria është në listë ngrise e takon luftës kundër financimit të terrorizmit dhe kundër pastrimit të parave, e për këtë arsye, duhet të zbatojë elementet e mbetur të planit të veprimit të tax forces së veprimit financiar. Miratimi një amnistie tatimore dhe penale kundër këshillave të Bashkimit Evropian dhe Moni Valit mund të rrezikojë përparim në këtë fushë. Sistemi gjyqësor i Shqipërisë sipas Komisionit Evropian ka arritur një shkallë përgatitje të moderuar, por raporti vë theksin tek emërimet për plotësimin e vendeve në gjykatën kushtetuese dhe ato të lartë. Procedurat e gjata dhe një numër i madh i çështjeve të prapambetura vazhdojnë të ndikojnë negativisht në efikasitetin e sistemit gjyqësor. Ecuria e procesit të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve vlerësohet se ka vijuar të përparojë në mënyrë të qëndrueshme. Institucionet e vettingut duhet vazhdojnë të referojnë organeve të prokurorisë rastet kur ka të dhëna për vepra penale. Në raport thuhet gjithashtu se Shqipëria duhet të heqë dorë nga angazhimi një skeme të nënshtetësisë së investitorëve të ashtuquajtura pasaporta të arta, pasi do të paraqiste rreziqe sa i përket sigurisë, pastrimit të parave, evazionit fiskal, financimit të terrorizmit, korrupsionit dhe infiltrimit të krimit organizuar,
dhe do të ishte i papajtueshëm me normat e Bashkimit Evropian. Fusha ku Shqipëria vlerësohet se nuk ka bërë përparim, është ajo lirisë shprehjes. Atmosfera e sunave verbale, fushatave shpifse dhe akteve të friksimit ndaj gazetarve nuk është përmirësuar, vënë duke raporti duke theksuar se çdo ndryshim në ligjin për media duhet të jetë në përputhje me opinionin e Komisionit të Venecias dhe duhet të dorëzohet për konsultim me organizatat e medias. Sa e përket kritereve politike, vihet në dukje se konflikti brenda partisë më të madhe opozitare, Partisë Demokratike, ndikoi në jetën parlamentare. Shqipëria vlerësohet pozitivisht në politikën e saj të jashtme të linjëzuar me atë të Bashkimit Evropian, si dhe për rolin e saj në rajon. Me nota pozitive përshkruhet dhe nisma Ballkani i Hapur, dhe përse flitet, përsa kohë që nisma Ballkani i Hapur është në përputhje me kuadrin e tregut të përbashkët rajonal, përputhet me standardet e BE-s dhe është plotësisht e hapur dhe gjithpërfshirëse. Është një hap i dobishëm drejt zhvillimit të një tregu të përbashkët midis 6 ekonomive të rajonit. Nga Selia Blusa vinë shtohen sinjalet e Bashkimit të Demokratëve në një kohë që vendi pritet të shkojë drejt zgjedhjeve vendore. Kushti vetëm për dhënien fund të përçarjes më të madhe të kësaj partie është që grupi që mbështet Enkeled Alibeajin të pranojë të nënshtrohet primareve që pritet të shpallë Partia Demokratike në drejtimin e Sali Berishës. Demokratët nuk i ndalin mesazhet ndaj njëri tjetrit për ribashkimin e tyre përpara shpalljes së datës së zgjedhjeve të ardhshme vendore nga presidenti i Republikës. Nënkryetari Luciano Bocci thotë se pavarësisht se në ç'nivele janë bisedimet midis kampeve të demokratëve, vërtetësia e tyre që njihen ndryshe si grupi Alibeajit duhet të konkretizohet me tërheqjen e ankimimit të vendimit të gjykatës lidhur me çështjen e vulës së partisë. Në vazhdimsi kur ka deklarata dashamirëse për bashkim, për bisedime, thash ne jemi të hapur, i mirëpresim sepse i shërben Bashkimin Demokratëve, por duhen shoqëruar edhe me veprime reale konkrete, sepse janë proceset ato që na bashkojnë Partinë Demokratike. Mendime ndryshme ka pasur dhe do ketë, dhe mendimet ndryshe e shëndoshin një parti politike. Në rastin konkret, bisedimet duhet shoqërohen me tërheqjen e ankimimit, të shoqërohen, nuk po themi që janë kushte, nuk është kusht, të bashkë shoqërohen me futjen në procesin e primarve, angazhimin real konkret, dhe të deputetve në grupet e punës politike të ngritura për zgjedhjet lokale. Fryma e Bashkimit për javës tashmë është ndruar në një metaforë ku gjithë aktorët në Partinë Demokratike nuk e kursejnë në artikulimin e tyre, por asgjë konkrete nuk lëviz në këtë drejtim. E gjithë kjo situatë, duke se po i shkakton kosto organizimit të aksionit opozitar për të përgjigjur asaj që qytetarët presin nga opozita në këtë periudhë të rënd krize të gjithanshme ekonomike dhe sociale, edhe për këtë Boçi ka një përgjigje. Ndërkohë që marrëdhënia me Partinë e Lirisë është fare e qartë, nuk është tërhiqje mos e kput, sepse po të shohësh dinamikën e marrëdhënieve, është një marrëveshje ose marrëdhënie zgjedhore, dhe jo politike se janë të ndryshme, zgjedhore, sigurisht me karakter politik, ku janë të përcaktuara qartazi piketat. Kemi kandidat të përbashkët frontit opozitar, përfshi dhe Partinë e Lirisë, dhe Partia Liris do ketë kandidatët e saj, si kurse partit e tjera të frontit opozitar, në listat e këshillave bashkiake. Pra jemi shumë qartë në këtë marrëdhënie. Për nënkryetarin e demokratëve, marrëdhëniet me Partinë e Liris janë aleanca për të shkuar në zgjedhjet e ardhshme me kandidatë të përbashkët që do të hyjnë në garën për bashkitë. Deputeti i Partisë së Lirisë Petrit Vasili u shpreh se në një konferencë për media qeveria ka marrë peng parlamentin e Shqipërisë. Ai tha se është e paimagjinueshme që për javë të tëra parlamenti shqiptar vetëm në tre seancat e fundit ka shurtuar gjithsej dy projekt marrëveshje ndërkombëtare, ndërsa në rendin e ditës së nesërme nuk ka asnjë projekt ligj për t'u depozituar. Partia e Lirisë ka akuzuar kryetaren e kuvendit Lindita Nikola se parlamenti nuk ka marrë parasysh projekt ligjet e depozituara nga Partia e Lirisë. Sipas deputetit Petrit Vasili, qeveria ka marrë peng këtë institucion të rëndësishëm. Partia e Lirisë ka së paku 4 projekt ligje të depozituar. Disa prej tyre prej muaj e muaj me radhë, mbi 7 muaj me radhë, më përpara është miratuar projekt ligji për çmimin e naftës, për heqjen e taksës së qarkullimit të karbonit që ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në çmimin e naftës. Bllokuar është gjithashtu vendimi i gjykatës kushtetuese për ndryshimin e kodit penal për tubimet,
për të cilin qindra e qindra qytetar po përballen me procese ligjore penale të padrejta, poshtruese, ndodhin në presion të vazhdueshëm me to, vetëm se kuvendi i Shqipërisë mban peng dhe nuk zbaton as vendimin e gjykatës kushtetuese, të cilin duhet ta kishte zbatuar e përmbushur që në dhjetorin e vitit që lan pas të vitit 2021. Partia e Lirisë bëri thirrje kuvendit që kjo situatë të marrë fund dhe parlamenti të shqyrtojë projekt ligje të dorëzuara nga këta të fundit. Kjo situatë duhet marrë fund më një herë. Është e pa imagjinueshme që institucioni që prodhon të tërë pushtetet në vendin tonë, në Republikën Parlamentare, të funksionojë në këtë mënyrë dhe pengmarrja të shoqërohet me një vegjetim të tmerrshëm anti-institucional, anti-ligjor që ka bllokuar tërë jetën politike të vendit dhe të gjithë nismat ligjore që janë etike në mënyrë të veçantë për qytetarët në këtë moment të krize. Të njëjtën pritet që parlamenti të mbledhet sërish në seancë plenare, ku në renditje janë parashikuar interpelanca me dy ministrat dhe asnjë projekt ligj për të diskutuar. Alianca për teatrin u mblodh para ditën e së mërkurës për të kërkuar drejtësi për shëmbin e teatrit kombëtar. Ata i bën thirrje SPAK të kryejë detyrën të shpallë sekuestrin e truajt ku ka qenë teatri kombëtar dhe që pritet të ngrihen kulla. Edmond Butina, aktor dhe regjisor shqiptar, u shprehi vendosur të vijë protestën për të kërkuar të drejtën. Emra në kalur zjarë, nga buzët këngë vrarë, o shëndra starë, forcën e ke marë. Në sheshin e pajgjumë, për ca liri më shumë, si ti dhe unë, po helëm një gjurë. Alianca për mbrojtjen e teatrit protestoi para dyerve të SPAK për të kërkuar llogari në lidhje me hetimet për shëmbin e teatrit kombëtar. Regjizori Edmond Budina tha se kanë kaluar më shumë se 2 vite nga kalzimet për shëmbin e teatrit, ndërsa SPAK nuk ka reaguar ende. Ne i kemi bërë të gjitha ato kalzime dhe do vazhdojmë t'i bëjmë. Jo vetëm këtu brenda vendit, por edhe jashtë vendit, derisa e drejta qytetare të fitojë. Derisa kjo bandë e cila ka zaptuar pushtetin të shporet dhe derisa teatri kombëtar të rindërtohet aty ku ishte ashtu siç ishte. Ne nuk kërcënojmë askënd, por ama ne jemi të kërcënuar dhe kemi të drejtën të ngrihemi dhe të kërkojmë përse mbas 2 vjet e 9 muajsh të kallëzimit të parë SPAK-u nuk po vepron. Alianca për mbrojtjen e teatrit i bëri thirrje SPAK që të mos bëhet palë me mafian, por të jetë në krah të qytetarëve. Protestoni në mënyrë që të gjitha pushtetet të kryejnë punën e tyre siç duhet dhe të jenë të ndarë nga njëra tjetra. Së pari, në parlament ligjvënësit të kenë shumë përgjegjësi kur të miratojnë ligjet edhe organet këtu ligjzbatuese. Drejtësia ta bëj punën e saj siç duhet. Aktori Mehdi Malka ironizoi shoqërinë civile, e cila sipas tij nuk i bashkoi protestave të qytetarëve, por rinin prapa pushtetit, aty ku ka para. Malka i bëri thirrje qytetarëve që të ngrihen për të vendosur demokracinë, pasi sipas tij vendi po jeton në diktaturë. Mendoni tani që ne kemi të drejtën tonë, kemi 5 vjet që rrobatemi, kemi 5 vjet që pothuajse braktisim dhe familjet tona, nuk marrim shumë pjesë në hallet dhe problemet e familjeve tona. Për teatrin, sepse e kam thënë, ra teatri, ta gëzoni demokracin, ta gëzoni diktaturën, jo demokracin. Alianca për mbrojtjen e teatrit paralajmëri protestën e rallës para SPAK në 7 nëntor në orën 10. Tani uftë të ndishni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e njëjtë, parashikohet jetë ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Pothuajse në të gjithë territorin, parashikohet të ketë vranësira kalimtare dhe rreshje shiu, të cilat pritet të jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive, të shoqëruara me shkarkesa elektrike. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 23 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 9 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësim mesatare, 1-15 metër për sekondë, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë.
Shkodër 15 deri 23 gradë Celsius, Kukës 9 deri 14 gradë Celsius, Peshkopi 12 deri 18 gradë Celsius, Tiranë 17 deri 21 gradë Celsius, Durrës 19 deri 21 gradë Celsius, Kavaj 19 deri 21 gradë Celsius, Elbasan 16 deri 23 gradë Celsius, Berat 16 deri 21 gradë Celsius, Korçë 10 deri 14 gradë Celsius, Vlorë 18 deri 21 gradë Celsius, Gjirokastër 13 deri 19 gradë Celsius, Sarandë 15 deri 19 gradë Celsius. Ndërsa territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm dhe me vranësira kalimtare, pothuajse në të gjithë territorin parashikohet të ketë rreshtje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 17 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 9 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 11 deri 17 gradë Celsius, Podujev 9 deri 16 gradë Celsius, Skënderaj 9 deri 17 gradë Celsius, Pej 13 deri 15 gradë Celsius, Prishtinë 10 deri 17 gradë Celsius, Gjakovë 10 deri 17 gradë Celsius, Malishev 11 deri 17 gradë Celsius, Gjilan 11 deri 17 gradë Celsius, Ferizaj 10 deri 17 gradë Celsius, Kaçanik 11 deri 15 gradë Celsius, Prizren 10 deri 15 gradë Celsius. Të ndruar teleshikues të Drita Televizion, kishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë dakohen edicionet e tjera. Deri atëherë, mirë takofshëm.